Ju përshëndes miq të dashur, ndërkohë që të ftuarit e kanë nisur emisionin, po nuk ka gjë, ne jemi këtu për të nisur kështu një transmetim të drejtë për drejtë, si gjithmonë nga ekrani Vizion Plus, unë dërgoj përshëndetjet e radhës për t'ju ftuar që të qëndroni me ne deri në orën 13 do të jemi live në këtë studio. E në pjesën e parë do të flasim pikërisht për punën, për punësimin, për kulturën e punës që ne kemi dhe vim një herë pas një dite siç është ajo dita ndërkombëtare e punëtorëve, që është dhe 1 maj, me përkujtime të vogla pa diskutim që ka patur edhe dje në forma të ndryshme, edhe pse një pjesë të mirë juaja ka shijuar ditën e të qenurit pushim, me qenë se u bashkua kështu edhe me fundjava dhe me siguri keni shfrytzuar kohën për të udhëtuar. Por nëse mendojmë pak më gjatë, puna është më shumë e rëndësishme se sa një ditë pushimi apo një ditë për të përkujtuar. Në fund të fundit lidhet drejt për drejt me cilësinë tonë të jetesës nëse kemi një punë të mirë, lidhet me investimin që ne bëjmë për të studiuar edhe për të krijuar një karrierë në të ardhmen, por nëse e kthejmë edhe me këmbë në tokë në realitetin tonë shqiptar, her pas here dëgjojmë të rinj kryesisht që ankohen se nuk ka punë, se nuk kanë një vend të mirë pune ku mund të ndërtojnë karrierën e tyre dhe më pas të ndërtojnë një familje, të ndërtojnë një jetë të lumtur. Do flasim për të gjitha këto, por jo vetëm kaq, edhe për kulturën e punës që ne kemi në përgjithësi, në detaje të vogla, në fakt por që janë shumë të rëndësishme në të ardhmen, siç janë respektimi i orës punës, i hierarkisë në punë, i kodit të veshjes, i komunikimit, të gjitha këto merat të cilat janë të rëndësishme për t'i patur së pari si informim personal dhe pastaj për t'i vënë në jetë në momentin që ne nisim të ndërtojmë një karrierë apo të nisim në punë në një vend pune. Kemi 4 të ftuar, po ju prezantoj së pari me menaxheren e dua.com, Eliana Mete, mirë se erdhe në studio. Përshëndetje, faleminderit. Dje ishte ditë pushimi për ju apo ditë pune? Ditë pushimi. Ditë pushimi. Do me thënë edhe ju që merrni me punë, pushoni në 1 maj. Ju prezantoj me sociologun Ergjës Mërtiri, mirë se u riktheve në studio. Ju rigjeta. Kënaqësi të kem këtu. E ftuara e tretë është Fjorda Lukmani, ka përfunduar studimet për gazetari, aktualisht master në marrëdhënie me publikun, mirë se erdhe në studio. Mirë se gjitha. E në punë, pa punë? Momentalisht jam pa punë, po jo se s'ka punë, por sepse nuk jam unë gati. Nuk jeti gati? Po. Okej, mirë, kjo është gjë e mirë që ke mundësi të përballosh ato shpenzimet e tua pa patur një rrogë në fund të muajit. Jo, faktikisht më ndihmon familja. Falenderoj mamin për këtë. Ka ndihmuar edhe gjatë studimeve? Po, dhe gjatë studimeve. Prej saj, ajo më financon normalisht për studimet edhe për çdo gjë tjetër. Po mos kishte familja, sigurisht që unë duhet kisha gjetur një punë. Ne, kuptoj, pa diskutim. Ke patur eksperjenca pune deri më tani? Po, patjetër, kam patur eksperjenca, jo shumë gjata pune, kam patur dhe jashtë, edhe brenda në Shqipëri, por do flasim pas. Do flasim pa diskutim. E ftuara e katërt rikthehet në këtë studio, këtë herë jo si mama, por si specialiste e komunikimit në Ministrinë e Mërqenies Sociale dhe Rinisë, si prezantoj Menita Balluku, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, Anil. Sot vjen në pozicionin tonë zyrtar, apo jo? Jo me eksperienca personale. Megjithatë, nëse kthehesh disa vite pas në kohë, puna jote e parë kur ka qenë? Sa kohë? Puna ime e parë në fakt është pyetje shumë interesante se unë ruaj me shumë dashuri në zemër. Ka qenë ditën ku kam mbushur 16 vjeç. Sa herët? Po, në qytetin tim të lindjes në Kavaj, mbaj mend që puna ime e parë ka qenë redaktore lajmesh dhe moderatore e një televizioni lokal në qytet dhe mbaj edhe mend dhe rrogën time të parë për 100.000 lekësh. Aha. Por që kush e di se si dukej ajo rroga sa shumë, çfarë do bëje me ato? Rroga parë normalisht unë ja dhurova prindërve të mia dhe prindërve të mi, të cilët na blen rroba, libra, veshje, po që janë munduar gjithmonë në arrisin me atë frymën edhe me kulturën që duhet punosh pavarësisht gjithçkaje, sepse prindit nuk janë të përjetshëm edhe normalisht nuk mund të përgjigjen gjithmonë me nevojat që nevojat të paktën të brezit të tanishëm janë gjithmonë më shumë në rritje, kështu që jo çdo familje ka mundësi të plotësojë të gjitha ato. Mirë, unë do doja që së bashku të ndjekim një insert, është materiali në lidhje me temën dhe pastaj kthehemi për të vijuar më tej me diskutimin në studio. Kultura e punës është një nga elementët më të rëndësishëm në një mjedis pune. Në vende të ndryshme ekziston një platformë e përbashkët për të gjithë punojësit me qëllime dhe objektiva të caktuara. Është kultura e punës ajo që vendos mënyrën se si punojësit ndërveprojnë me njëri tjetrin dhe se si funksionon një organizat e caktuar pune.
Në disa vende me konceptin e kulturës së punës i referohen mentalitetit të punojësve, të cilët duhet të ndjekin rregullat e organizatës ku punojnë dhe t'i përmbahen udhëzimeve ekzistuese. Në të kundërt kemi të bëjmë me një kulturë të dobët dhe përpasoj produktiviteti do të ketë luhatje. Gjermania njihet për korrektësinë në orare. Punojësit nuk duhet të jenë as para por as vonë në punë, por në orarin e caktuar. Kjo vlen edhe për takimet miqësore. Ndërsa në Itali midis orarit të plot vendoset një kohë e caktuar pushimi që puna të jetë sa më produktive. Ndërsa ka vende që përveç seminareve dhe trajnimeve organizojnë edhe aktivitete argëtuese që punojësit të kenë harmoni dhe bashkëpunim me njëri tjetrin. Puna në grup është shumë e rëndësishme. Kultura e punës është si personaliteti, ajo përbëhet nga vlerat, besimet, qëndrimet dhe sjelljet e përbashkëta të një grupi njerëzish. Personalitetet dhe përvojat e punojësve krijojnë kulturën e një organizate pune. Por, sa kulturë pune kemi ne shqiptarët, sa korrekt jemi në orare, sa bashkëpunues jemi me njëri tjetrin, sa vizion dhe sa pozitiv jemi në punën në grup, sa produktiv dhe me sa dëshire bëjmë punën që kemi marrë përsipër. Të gjitha këto e kanë një përgjigje, por për fat të keq nuk është ajo që do të donim të dëgjonin. Ishte ky materiali, ndërkohë që do doja të ktheheshim bashkë Argyst për të meqense për të analizuar deri diku këtë shoqërinë tonë me edhe të çuditshme deri diku. E duam në punën? Jemi në njerëz që e duam punën, që jemi të lumtur kur gjejmë një vend pune që e nisim ditën me qejf të shkojmë në punë dhe nuk ka rëndësi nëse do të punojmë 8 orë apo kemi një rrogë që ndoshta nuk është ajo që ne duam e kështu me radhë. Përgjithsisht ne jemi shoqëri që nuk e duam punën dhe kjo besoj nuk përbën, kam përshtypjen që të gjithë përbën më lajm, po. Ne jemi shoqëri që në fakt nuk e di më herët tash se kjo ka nevojë për një analizë edhe historike, por të paktën nga regjimi që kaluam, u mësuam që biles kishim një kështu, një parrull në atë kohë që thonim 8 orë në punë dhe jo punë, ose ka qenë parrull tjetër që qarkullonte në zë dhe kjo, domethënë, ku thonin qeveria bën sikur paguan dhe ne bëjmë sikur punojmë, domethënë. Ne jemi edukuar të paktën 50 vjet në këtë kulturën e të punuarit në shtet, ku nuk bëhet punë, ku rrihet kot, ku në përgjithësi mundohemi t'ja hedhim shteti duke qenë se është i të gjithëve, është i askujt, pra nuk kishim atë kulturën e disiplinës që kanë vendet kapitaliste ku puna është fitim për pronarin dhe ai të rri si çekiç mbi kokë për të ta marrë deri në pikën e fundit atë. Kjo patjetër që na ka bërë një popull parazitar, themi, domethënë një popull që synon të përfitojë dhe jo të marrë djersën e vet, domethënë. Kjo vjet e re themi edhe ka pasur studime kohët e fundit për rinin, dhe është interesante se rinia as nuk e ka jetuar atë kohë, mirë po është trashëguar kjo lloj kulture tek brezat e ri. Dhe rezulton që shumica, tash unë nuk i mbaj mend përqindjet, shumica e të rinjve aspironin të merreshin me politikë sepse shikonin si një mjet shumë efikas për të fituar shumë dhe për të mos shpenzuar thuajse asgjë, pra për të përfituar me rrugë të shkurtra pa u lodhur, për të bërë jetën e qefit që ata dëshirojnë, pa shpenzuar, pa sakrificë, pa mund e tjerë. Se janë dy gjëra që nuk përputhen këto, qefi me mundin janë kontradikt bashkë. Nuk ecim bashkë, pa. Që ne zgjedhim qefin dhe jo mundin. Kjo në fakt këto lloj shifrash, unë kur kam parë fillim jam demoralizuar, sepse mendoj që kjo shoqëri ku po shkon, domethënë çfarë lloj brezash po edukojmë, domethënë kush do punojë në këtë vend, nëse të gjithë duan të hyjnë në politikë, të merren me me këto partitë, me këto forumet, për të përfituar, për të ngjitur në karrierë, pas një lloj vlere, pas një mund. Kjo vjet e re edhe tek në gjykimin tim ka rënë shumë ndjeshëm edhe niveli i studentëve, domethënë shumë njerëz e duan notën, shumë prej studentëve duan notën ta marrin kollaj, ta marrin lehtësisht, biles gjende të tilla, një studente po më thoshte dikur që shikoj, lutem, kam qenë në plazh, ama jep notën kështu kollaj. Dhe për të plazhi ishte një arsye më se mjaftueshme që ta merrte notën, sepse domethënë kishte qenë e shqetësuar me qefin dhe kaq mjafton që ta justifikoj për faktin që s'kish mësuar. Për mua kjo është problem shumë i madh, sepse nuk mundet dot një shoqëri të zhvillohet nëse njerëzit nuk zhvillojnë ose të paktën nuk kanë predispozitën për të kontribuar.
për të kontribuar për veten e tyre, sepse duke kontribuar për veten, zhvillohet dhe vendi dhe shoqëria. Mendoj që kjo lloj mungese kulture vjen edhe nga fakti që në Shqipëri nuk ka themi drejtësi në mënyrën se si ndahen të mirat materiale. Për shembull, duke parë që shpeshherë njerëzit që merren me politikë, që bëjnë korrupsion ose që merren me punë jo fort pastra, në gjykimin e shumë njerëzve bëjnë përpara, njëhet kanë makina të bukura, kanë pra reflektojnë mirëqenie. Kjo edukon keq edhe brezat e rinj, pra gjithë duan të ngjajnë atij të suksesshmit, i cili suksesin nuk e vë me djerës, me kontributet e veta, por me mjete të tjera, domethënë ekstra ligjore përgjithsisht, domethënë për të ecur përpara. Mirë, po kjo e lë mbrapa shoqërinë. Po nga ana tjetër kemi edhe një problem tjetër që ka të bëjë me aftësinë dhe predispozitën për punë. Pra ti edhe nëse je je i predispozuar për të punuar, në përgjithësi në Shqipëri është vështirë që të gjesh punëtor të kualifikuar. Pra mund të ketë njerëz që janë të gatshëm punojnë, por nuk dinë të bëjnë gjë, pra nuk janë të kualifikuar për bërë një punë të mirë. Kjo është shumë problematike edhe për hapjen e vendeve të reja punës, por edhe për zhvillimin e ekonomisë. Sepse nëse ne pretendojmë për shembull që ne jemi një vend me standarde të ulta financiare, e cila do ishte një parajsë për investitorët e huaj, ku rrogat janë të ulta, takset janë të ulta në krahasim me vende të tjera. Ata vinë këtu dhe nuk gjejnë punëtor të kualifikuar dhe nuk e shohin si një mundësi të mirë Shqipërinë për të sjellë pjesë të bizneseve të tyre, siç ndodh për shembull në vendet e Europës së Lindore, në vendet e tjera, siç është Polonia, Çekia, ku diun qoftë dhe Rumania, Bullgaria, këto vende që tashmë janë në Europë. Pra, për të pasur një nivel të lartë punësimi dhe një mirëqenie duhet të fillohet që tek shkollat. Pra, domethënë shkollat duhet kultivohen ose pra arsimi duhet të jap atë lloj dijesh të cilat i vlen tregut punës, gjë që nuk ndodh praktikisht. Ne kemi punëtorë të pakualifikuar, ndërkohë që tregu sot sa vjen e bëhet gjithmonë më i kërkues për punëtor të kualifikuar, sepse shërbimet, gjitha hapësirat ku hapen sektor punësimit kërkojnë dije të posaçme për punën që bën, gjë që nuk ndodh. Meqense u përmendon edhe shkollat, por edhe studentët, sa gati je ti për të nisur një punë seriozisht? Pra je në master tashmë, po themi ke kaluar pothuajse 90% të gjithë formimit tënd dhe besoj se ajo që të pret është një punë në kërkim. Unë të them të drejtën, nuk kam mësuar në shkollë, nuk kam qenë studente ekselente, jam studente mesatare se 7-ës e 8-ës, dhe kur jam futur në punë, të shkruaj një lajm e kam mësuar në punë, jo në shkollë. Domethënë unë kam punuar në disa portale goxha me emër në Shqipëri, dhe aty ka qenë dikush i cili më ka mësuar se si punon, se si funksionon. Se çfarë është lajmi, se si ndërtohet. Çfarë është lajmi, si ta ndërtosh, si të marrësh klikime, këto gjërat e webit. Strategjitë e fitujve. Dhe unë nuk kam lindur e ditur, siç unë edhe çdo bashkëmoshatarimi. Mua më ka rastisur për shembull në intervistën time të parë për punë, ishte një punë 4 orarësh, tip recepcioniste në një kompani, dhe kur i thash intervistueses që unë jam pa eksperiencë, por studioj për gazetari dhe shkenca komunikimi, ajo tha që ne i dua me eksperiencë. Thashëm po, shiko, është punë 4 orarësh e recepcioniste, unë mund ta bëj. Edhe ajo tha, faleminderit që erdhe, po gjithsesi nuk pranohesh për punë. Ma tha domethënë që ditën e parë intervistë. Edhe unë më kapi një si demoralizim, thash unë tani se po erdha këtu me idenë që do filloj një punë, pastaj thash nëse ajo nuk më vlerëson, do më vlerësoj dikush tjetër. Dhe unë nuk mund të them që jam plotësisht gati për pasur një punë të mirë, një punë 8 orarësh, por me ndihmën e dikujt dhe me dikë që mund të ma shpjegoj punën me durim, sigurisht çdo gjë mësohet. Me ndihmën e dikujt? Me ndihmën e dikujt për të mësuar apo për të hyrë në punë? Domethënë, si është kjo, po, të dyja bashkë. Domethënë, vazhdon të jetë, po themi, ndërhyrja apo gjetja e mikut për të gjetur një vend pune? Absolutisht ja. Unë besoj që bashkohem deri diku edhe me Ergysin, i cili folej për periudhën e komunizmit që na ka dezinformuar apo na ka lënë një reputacion jo të mirë në mënyrën se si duhet punojmë. Por mendoj që në këto 20 e ca vite, le themi, demokraci, njerëzit janë munduar dhe të bëjnë më të mirën e tyre për patur një punë që i afroni interesave të tyre. Tani sa është realizuar kjo lë pak për dëshiruar, kuptohet, sepse varet nga disa hallka të një sistemi që nuk funksionon siç duhet. Miku
në qoftë se do ta quaja mikun, atë networkun, apo ata njerëzit që mund të lajmërojnë për herë të parë se ku është një vend pune që mund të përshtatet, funksionon. Por miku, po flasim në privat, i thënë pra si mik në tërësinë e tij, nuk është e vërtet, sepse në privat kërkohet të punësohesh për meritokraci dhe jo po në shtet? Dhe për mi. Në shtet, besoj që deri diku duhet jetë kjo në punën me shtetin, por besoj se duhet funksionojë. Diku. Domethënë ka një ndryshim mënyra se si një punonjës. Ka 300 ca vende pune, të cilat janë kompani serioze që nxjerrin në vendet e tyre të lira të punës dhe sigurisht që ata paguajnë për këto, për të gjetur njerëz kualifikuar. Kjo është një sfidë më vete, sepse ne në gjithë të vite jemi munduar që të edukojmë punëkërkuesit se si të aplikojnë online, si të kenë një CV të tyre më të mirë, si të kenë një letër motivimi, se aty ka një blog me informacione të ndryshme për mënyrën si duhet paraqitesh një intervistë, si duhet, cilat janë pyetjet që duhet të bësh një intervistë pune, apo edhe si duhet sillesh gjatë periudhës së provës, apo dhe më pas, si duhet përshtatesh edhe me kulturën e kompanisë. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme për sa kohë që po flasim për kulturën e punës. Kultura e punës në Shqipëri, atëherë unë do bëja një pyetje tjetër, si ka mundësi që ata shqiptarë që këtu janë të orientuar, nuk e duan punën, kanë më shumë qef kafet, preferojnë më shumë shoqërinë e tjera me radhë, se sa të punojnë, si ka mundësi që kur shkojnë jashtë shtetit, ata janë shumë të suksesshëm, përkundra që respektojnë gjithçka pra rregullat e një vendi pune. Kjo do thotë që edhe vetë kompanitë këtu dhe vetë shoqëria lë për të dëshiruar. Do thotë vetë kultura e kompanisë, apo ajo çfarë do duhet në për vite të mësohet është. Do me thënë, të dyja palët bëjnë shkelje, po themi? Pa dyshim. Unë mendoj forcisht që është një punë shumë e gjatë që duhet që ne si shoqëri do duhet të marrim përsipër. Duke folur që tek familja, që tek universitetet apo që të shkollat e mesme, që tek zyrat e karrierës që duhet bëjnë një punë shumë të madhe për të afruar studentët dhe për t'i shpjeguar se çfarë është puna. Nuk duhet të refuzojnë internshipin, që duhet përkundrazit mos flasin që ditën e parë apo në intervistën e punës që sa është rroga, por duhet ta pranojnë atë punë edhe pa pagesë, mjafton që të mësojnë se çfarë është puna, çfarë është hierarkia, çfarë është deadline-i, çfarë është dorëzimi i një materiali në kohë, e merat cilët janë kolegët, si është puna në ekip, ato që folën pak a shumë edhe në material, po. Cilat janë pikat të rëndësishme. Flasim për shembull për eksperiencën e pash aty tek insertit dhe më pëlqeu shumë. Ishte folën për Italinë, për Gjermaninë, cilat ishin, po themi, mënyrat e punuarit aty, ndërkohë që marrim eksperiencën e Google-it. Google-it është një ndërmarrje më e suksesshme dhe aty nuk ka respektime oraresh, gjithsecili është i lirë në kreativitetin e tij apo pushime të gjata. Flasim, po themi, në startupet më të mëdha dhe më të suksesshme, përgjithsisht janë ato që nxisin inovacionin, që nxisin pikërisht idetë e reja, talentet. Dhe a është momenti ndoshta edhe në Shqipëri që të bëhet një ndërthurje e gjithë këtyre elementeve. Pra, le të themi, respektimi i orarit është i domosdoshëm, ndoshta në kompani të mëdha, apo në kompani të vogla, ndoshta ku mund të ketë më shumë liri, më shumë fleksibilitet. Si është raporti me të rishjen e talenteve, me përthithjen e tyre, me angazhimin, me suksesin në dhe motivimin, që është shumë i rëndësishëm në fakt, se kjo është tjetër diskutim sa të motivuar janë punojësit në Shqipëri për të dhënë maksimumin e tyre dhe për të respektuar të gjitha këto që ne i konsiderojmë si rregulla të rëndësishme, që në një shtet tjetër do të ishin të pakonceptueshme, të mos shkohej në punë në orar, apo të merrej leje me telefon, siç ndodh tek ne dhe gjëra të tjera të kësaj natyre. Puna në shtet vazhdon të jetë e lakmuar apo jo? Besoj, në këtë vend jetojmë edhe unë do t'jap deri diku të drejt ergysit që po vazhdon të jetë lakmuar. Ndoshta për ato arsye që thuajmë vërdall, që është një punë që ti duhet t'japësh pak edhe mund të marrësh shumë, por që unë bazuar në përvojën time personale nuk më rezulton ashtu. Unë mund të përvojë personale nuk është kurrë mënyra e duhur për ta vlerësuar një. Në rregull, unë nuk kam bërë asnjë statistike, unë jam këtu edhe flas në bazë të përvojës time personale. Unë të shtunën kam qenë në punë, nuk më ka thënë askush të dal
të punoj, por kam dalë për shkak sepse mua nga e hëna dhe e premte nuk më mjaftoi për të mbyllur disa gjëra të cilat duhet i mbyllja. Dhe të shtunën ju hoqa familjes time, fëmijës time dhe punëve që kisha për të bërë, pushimit për të bërë dhe dola të shtunën për të punuar. Kjo për të vërtetuar disi atë që në shtet paktën jo, nuk është ai qefi i madh që thuhet që mund të jetë. Unë di edhe që në Ministrinë e Mëshirës Sociale nuk jam e vetmja një gjë që e bëj në mënyrë të tillë, sepse duke u marrin çik me komunikimin edhe me përcjelljen e mesazheve dhe informacionit, kam tendencën që të marr pak vesh që bëhet në çdo drejtori apo në çdo sektor. Dhe kryesisht është një frym dhe një kulturë që asnjë shkresë nuk duhet vonuar, sepse funksionon, njerëzit shkruajnë ankesa, kanë kërkesa, kanë gjëra dhe çdo gjë duhet respektuar afati, pra ka dhe deadline dhe afate ligjore që duhet respektosh përgjigjet, kthimin e përgjigjeve apo delegimin e ankesave. Pastaj nga ana tjetër, Ergysi më fal, po? Ergysi tha dhe një gjë vërtet shumë të mirë. Unë kam informacion që ka kompani të huaja në Shqipëri të cilat dërgojnë punonjësit e tyre për të kualifikuar jashtë vendit. Pikërisht sepse këtu ka shumë të vështirë për gjetur të kualifikuar. Ne sapo lam fundjavën e shkuar ne mbyllëm një olimpiad, një panajir që quhej panajiri aftësive, është edicioni 2 që bëhet dhe janë mbledhur 5000 student nxënës të shkollave profesionale të mesme në të gjithë Shqipërinë. Dihet që kjo arsim profesional ka filluar një rrugë shumë e gjatë rimëkëmbje. Ishte gjëja më interesante për të parë nxënës nga 15-16 vjeç që ndërtonin makina. Pra një makinë me gjërat e tyre të gjetura, të rastësishme, me shishe, me dërasa, me gjëra dhe makina që ecnin, makina që kishin cilindratën, makina që kishin ndjekjen dhe të cilat funksiononin. Pra, duhet kthyer vëmendja tek arsimi profesional, sepse është shumë e vërtetë. Nuk ka vërtet punonjës kualifikuar, mua më ka rastisur dhe në hapësirat e mia private, kur jam përpjekur të gjej dikë për të punësuar, ka qenë vërtet shumë e vështirë për të marrë dikë që di të bëjë diçka, pra është teknik apo specialisti një gjë për të bërë. Pastaj për të rikthyer tek ajo që tha Fjorda, besoj që ka shumë dhe eksperjenca personale, sepse ne të dyja vim nga njëjti kualifikim, pra kemi bërë të njëjtën shkollë, ama unë kur kam shkuar në punë dija ta bëja një lajm, dija ta ndërtoja. Ajo që më ka mësuar puna mua ka qenë etika. Pra unë nuk dija, nuk kisha përvojën etike të punës, ashtu siç e mësova aty, mësova respektin për orarin, mësova edhe komunikimin, duhet dish të flasësh aty ku duhet dish mos flasësh, pavarësisht të gjitha trajnimeve që ti bën, sepse paralelisht me punën, administrata publike ka një të mirë, sepse ti je në koherent me kurset vazhdueshme, me trajnimet vazhdueshme të shkollës administratës publike, dhe pavarësisht të gjitha trajnimeve ka ca gjëra vërtet që ti merr në bazë të eksperiencës që bën. Dhe në një nga këto trajnimet që unë ka marrë pjesë, ka qenë dhe rëndësia e thashëthemit për shembull në punë. A është i rëndësishëm thashëthemi dhe një lider i mirë duhet i marrë parasysh thashëthemet? Duhet apo duhet i marrë? Sigurisht, gjithë në klasë, jo nuk duhet marrë parasysh thashëthemi, dolëm u bëm më katolik se papa, thashëthemi nuk bën, është i keq, ne s'merremi kur me thashëtheme dhe që domethënë askush të besonte atë që thuheshe, por që kurioziteti ishte po, sepse një lider i mirë i merr thashëthemet dhe i përdor për krijimin e politikave apo krijimin e komunikimit me punonjësit. Sepse është e vërtetë. Ne kemi gjithë thallet tona, shqetësimet tona në familje dhe gjëra, dhe kur ti nuk je në terezishme me veten tënde, ajo reflektohet në punë. Po një lider sigurisht në ambiente punës edhe një drejtues që ka kontakt mirë dhe bisedë mirë me stafin e tij, i vjen sigurisht fjala. Dhe në atë formë ai vendos edhe apo zgjedh mënyrën se si të cilën me punonjësi, i cili e di që ka një allë caktuar, pavarësisht gjës që e shpreh apo që nuk e shpreh. Mund të ishte diçka? Kjo është pjesë e etikës që merr nga. Domethënë nuk na bën ka aq keq se të mendosh institucionet apo vendet e punës në Shqipëri. Duket pak e çuditshme, po. Çështja e thashëthemit duket pak e çuditshme sepse ka gjithmonë servila në punë të cilët thonë. Cilët në fakt nuk e përhapin këtë lajmin me aq dashamirësi, sa shefi të kuptoj ty nëse nuk je mirë. Dhe sa e mirë është kjo për një lider, pra që të mbaj anën, pra të jeti një ëndshëm
kur flitet për gjykimin e punonjësve të tij, apo qoftë edhe për kulturën e kompanisë. Unë besoj absolutisht që thashë themi do duhet ndalohet, por që të jetë një thirrje e hapur për komente, për mënyrën e përmirësimit punës, apo se di mbledhje të cilat do të favorizojnë një klimë shumë më të mirë midis njëri tjetrit, kjo po. Patyshim për këtë arsye ekziston edhe ritritet. Ritritet janë ato aktivitetet të kompanisë të cilat mund bëhen një ditë në javë dhe ku gjithë secili organizojnë lojra të ndryshme, se di mbi frymën, mbi punën e ekip, krijohet një atmosferë, pra nuk është punë, prandaj quhet edhe retreat. Një si trajnim në forma aktiviteti, por edhe kënaqësie më pas me anë të një dreke. Flasim për me grupin e punës apo me stafin e vogël apo të madh? Aty marrin vendime më pas se çfarë do ndryshohet në kompani. Domethënë, pas këtij retriti, kuptohet se sepse në këtë formë njerëzit janë më të lirshëm, janë më të sinqertë, ndryshe nga një mbledhje rutinë në orët e para të mëngjesit, apo temet apo se sa çfarë i fryn dikush në veshën e majt apo të djathtë të shefit. Këto janë aktivitetet që edhe në botën moderne apo perëndimore funksionojnë shumë mirë. I praktikohen normalisht një herë në sa mendon kompania që është e nevojshme, paktën një herë në 6 muaj, një herë 2 herë në vit, 3 herë, sipas E kuptoj. Mirë, dhe çka ne kam përshtypjen bëhen në grupe më të vogla, po quhen dreka. Po, bëhen. Dreka pune. Jo, nuk është vetëm dreka, do të thënë, kompania vendos që të jetë jashtë qytetit. Po e ktheja në grup më të vogël në realitetin tonë, edhe pse në fakt nëse do të bëhej në ditën e pushimit, kam përshtypjen jo në ditë pushimit, duhet në ditë pune, kjo është e rëndësishme. Megjithëse ti reflekton, ajo që unë pastaj nuk më pëlqen shumë tek habitatet tona të punës është që ti e preke pak më parë është motivimi. Shumë shpesh të ndodhë sa do i mirë në punë tjerë, sa do i aftë, sa do të i përkushtohesh punës, shumë shpesh shikon dhe që nuk të vlerësohet. Edhe unë besoj që nuk ka gjë më demotivuese se sa të ndodhë kur ti vërtet përkushtohesh. Unë personalisht jam shumë pasionante te puna që bëj, e marrë shumë e zemër, madje unë kam koleget mia që thonë ja, se ku po ta bëjnë ty gjithë skeqen, është për dikë tjetër, është për shtetin, në qënë si ka ti. Unë e marrë personale që ma bëjnë mua, nuk duhet bërë kështu, nuk duhet bërë ashtu. Ama ti, kur shej që i jepesh aj shumë, përkushton aj shumë, dhe nuk të njihet, ajo është gjë më demotivuese që të ndodhë. Prandaj edhe një drejtues i mirë duhet ditë bëj këtë. Unë besoj që njerëzit njihen, që në bisedë, i pari që të vjen te dera, ai që cjell fjalët, cjell gjërat, po që në thelb duhet bërë kjo ndarja që unë besoj që është gjëja më e keqe e punës së Shqipërisë është profesionaliteti, po unë besoj që mungon. Mungon në punë, mungon në shkollë, raportin pedagog-student, profesionaliteti, ti ketë shkeme studentën, mësimi është mësim, në punë, kolegu me kolegen, e prorja, po e prorja me varcin. Profesionaliteti për mua lë shumë për dëshiruar në Shqipëri. Dhe drejtuesi mirë, apo një gjë shumë e mirë që të ndodhë që duhet të ndodhë, të ishe po, të dije gjithë përkushtimi që bënë. Dhe besoj që është një nga arsyet se pse të rinë shqiptarë, të rejat shqiptare, njerëzit që duan të punojnë apo që dhe punojnë, nuk e japin shumë, nuk sakrifikohen shumë, sepse e din që në fund të ditës, ai që është miku më i afërt shefit është ai që do të përfitojë më shumë. Kjo ka të bëjë me kulturën e punës, edhe kjo. Ka të bëjë me kulturën, po e keqja është kjo që ne jemi ata që se është shumë interesante. Jemi po ata shqiptarët që kur shkojmë jashtë ne kemi sukses dhe punojmë. Shoqëria nuk është koncept abstrakt, nuk është një gjë që është në ajër dhe shoqëria janë shqiptare, ndërtojmë ne. Pra ne të 4, ne të 5 jemi në studio, familja jonë, puna jonë dhe e ndërtojmë ne shoqërinë. Pra nuk është koncept abstrakt. Pse ne duhet ta bëjmë jashtë dhe nuk e bëjmë brenda vetes, sepse është e çuditshme në dimension bisede, në për kafene, në kudo që ndodhesh, parimisht jemi të gjithë dakord, parimisht e dim rrugën e dur, po askush nuk ka diçka. Eliana pak më parë përmendi pjesën e pagesës apo të rrogës, që nuk është pyetja e dur për të bërë në një intervistë pune. Dhe justifikimi më i zakonshëm në të tilla raste kur asnjëri prej nesh nuk jep maksimumin, është sepse për kaq paguhem. Domethënë, lidhe drejt për drejt me atë që ty të jepet për punën që ti po bën. Dhe duke marrë parasysh nivelin e pagave në vendin ton, ndoshta ky është maksimumi që gjithë secili prej nesh, ose kjo mund të jetë e gabuar, ose ndryshe nuk do të vitemi. Është se kultura punës nuk është vetëm predispozita jote për të harxhuar energjinë në punë. Kultura punës është mënyra se si ndërton punën, se si ndërton marrëdhënien të punës, se si ti ke pritshmërinë e tua dhe predispozitën për të dhënë, domethënë kjo kultura punës nuk është vetëm tek punëtori, por është mbi të gjitha tek drejtuesi, tek ai që është shef, themi, domethënë në përgjithësi në Shqipëri
Duke mos qenë se nuk ekzistojnë standardet vërteta për të matur dhe vlerësuar këdo në strukturën ose hierarkinë e një organizate ose një kompanie etj. Nuk vlerësohet tjetri për punën reale që bën, për produktin real që ai jep në kompaninë ku punon. Por vlerësohet më shumë në bazë të lidhjeve, pra ka një jetë sociale paralelisht me punën, dhe kjo jeta sociale që ku përfshihet edhe thashë themi shpjelloj që gjithë këto marifete që i dimë ne shqiptarët janë pjesë e kulturës punës, më thënë, duke qenë se kultura jonë është problematike në çdo aspekt ku ne sillemi, reflektohet edhe në këtë aspekt. Mund të them që problemi më i madh nuk qëndron tek punëtori, sesa qëndron tek punëdhënësi dhe tek gjithë pjesa tjetër e hierarkisë që janë shefat përgjithsisht. Unë shoh vere për shembull që ne kemi këtë ata që drejtojnë përgjithsisht kanë këtë kulturën e të dhunuarit të punëtorit, domethënë ta zëm kjo firmos tu orari, hyrje, dalja, gjë që sigurisht orari është normale, por këto mekanizmat për ta nështruar punëtorin për mua janë problematike sepse nuk rrisin as pak rendimentin ose eficiencën në punë. Kryesisht unë vërej që përgjithsisht ata që drejtojnë janë njerëz që nëpërmjet marifeteve janë kapur diku dhe duke qenë të tillë janë njerëz me probleme qoftë të personalitetit, por edhe me probleme të marrëdhënieve me njerëzit. Për shembull, unë besoj që kjo ndodh në çdo kolektiv, në çdo vend pune, ku shefat mundohen të ushtrojnë presion mbi punëtorin, sepse mendojnë që presioni është mekanizmi për ta vënë atë në punë. Ndërkohë që realisht ai nuk ushtron presion në funksion të rritjes së punës, por ushtron presion në funksion të ushtrimit të autoritetit vet. Pra ka shumë njerëz të cilët janë kompleksiv, duan t'ju ecë llafi, t'ju dëgjohet këna pra problemet e veta të personalitetit i shfaq në marrëdhënie me punëtorin. Në fakt, marrëdhënia e punës, marrëdhënie duhet të jetë paktën e racionalizuar ku të drejtat dhe detyrat janë të përcaktuar një rregullore, një ligj të gjë. Dhe nuk përcaktohen në mënyrë individuale. Kjo rregullore në fund fare çfarë ka si element të rëndësishëm? Dinjitetin e njerëzve, domethënë nëse unë jam vartës, unë nuk jam vartës personalisht ndaj tjetrit, unë jam vartës në bazë të një rregullore, pra unë kam varësinë ndaj ligjit dhe rregullores e cila rregullon marrëdhëniet tona. Kurse ne kemi këtë ndjesinë e varësisë në mënyrë të drejtë për drejtë. Pra unë jam shefi, unë duhet të respektohem dhe ti je varësi duhet nështrohesh. Pra kjo është feudale ose as feudale se feudalizmi ka pas tjetër lloj. Domethënë është një lloj ku diun, është shqiptareske ku diun, është barbare themi deri diku. Në thelb besoj këtë që kjo lloj kultura e të nështruarit është pasojë e mendësisë tonë totalitare dhe kjo buron nga komunizmi. Nëse kemi parasysh shumë kryetarët e kooperativave, bënin 99 sepse ndiheshin veten me pushtet. Problemi është që në punë nuk kërkohet pushtet, kërkohet rendiment. Për shembull, gjitha këto mekanizmat e qoftë drekat dhe darkat që ose këto takimet mbledhjet në formë sociale. Këto nuk mund të marrin kuptim në qoftë se ti ke bërtitur mbledhje dhe ke ofenduar punojësin dhe i ke ushtruar, pra e ke vënë atë në presion dhe i shkakton atij stres, i shkakton atij tension, depresion etj. Ti bëj sa duash nga këto aktivitetet që psikologët e punës nëpër vendet të Europës i kanë studiuar për të rritur rendimentin punë, kjo nuk ka më efekt. Për sa kohë ti je sjell keq për punëtorin dhe ti ose vetë klima që ke prodhuar në një ndërmarrje është problematike. Nuk bëjnë për aktivitete të tilla, për këta totalitarët që ti kështu përmend. Jo, po kështu është shumica në Shqipëri. Shqipëri është nuk do thoja. Shefi nuk kërkon të rrisë rendimenti, kërkon të thotë kush jam unë. Ky është problemi i tij, domethënë se ka nevojë për një le ti ndajmë pagën. Kështu është Shqipëria nuk. Po marrim për sipërmarrës që kanë ndërtuar kompani nga zero, pra